Tashmë dhe më fillim, unë e para lajmërova që në studio me neve kam e qenë doktoresha Arina Alimani, patologe, për me diskutu një temë që tashmë për momentin është shumë aktuale, është ndryshimet e pigmentuara të lëkurës ose për ndryshe lezionet, që termë do shta për neve që se kemi studiu mjekësin nuk është shumë i njërë. Kështë që tashmë është kua me përshëndet doktoreshën, mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, mirë se u gjej. Krasi është më të postë në studio edhe me diskutu rreth kësaj teme që ndoshta me marë ma tepër na informacione. Se ndoshta tu i ndëgju veç se si terme, i kemi të praneshme mirë, po nuk e dim asë shka janë. Kështë që me na të regu nëse mundesh lezionet e pigmentuarat lëkurës, shka janë, fako? Ja, gjithë, se i farim të rritërës. Po, pëndoj, ajo që na e qëmë lezionet, që në realitet janë që ato ndryshimet e pigmentumet lëkurës, janë shumë të shpeshta edhe të gjithë ne, i kemi në trup edhe balafaqohemi me to gjatë jetës. Ndryshimet në lëkurë me ngjyrë paraqiten përshka këtë grumbullimit të dy pigmenteve. Është pigmenti që e prodhon lëkura dhe mukoza prej melanocitëve, është melanina, edhe është në realitet një pigment i cili prodhohet prej gjakut, hemoglobina. Të dy këto, në momentin që grumbullohen në lëkurë, na japin ndryshimet e cilat kanë ngjyrë. Ato ndryshime për cilat sot isha fokusu ma shumë, një ndryshime të cilat që haktohen nga grumbullimi melaninës, gjithësisht ndryshime të cilat zakonisht paraqiten të ekspozimi ma i shtumë në djelë, në këtë ditë në zeta të verës që i kemi të ne. Edhe këto si të tila munden me qenë proceset cilat janë të lindura, prej lindjes fëmijit edhe ato të cilat paraqiten gjatë jetës ose fitohen për shkak të ekspozimit të shtum në rrezet e diellit. E që jemi tek rrezet e diellit e tash tek stina e verës, sa ndikojnë ose a janë të rrezikshme ndoshta këto rrezet e diellit për lezionet në lëkurë? Rrezet ultraviolete, rrezet e diellit janë të dëmshme për lëkurën. Gjithsesi, pavarësisht kjo është fakt i vërtetuar që ekspozimi i tepërt në diell është i dëmshëm për lëkurën, e plak lëkurën, e përveç asaj edhe mundet me shkaktu ndryshime të cilat mundet me qenë madje vdekje prurëse për personin. Kështu që janë të dëmshme dhe duhet të kemi kujdes të shtuar të mos i ekspozohemi në mas të madhe. Në me thonë, gjithmonë dalja në diell nuk është... Duhet me qenë e kufizume, nuk duhet mos me dalë në diell, po duhet atër kur jenë temperaturat e larta me evitu ekspozimin në diell. A mundemi me qujtë ndoshta këto rrezet e diellit ose rrezet ultraviolet si faktorin kryesor nëses që mundet me shkaktu këto ndryshime në lëkurë ose lesione? Po, do me thonë, këto ndryshimet e pigmentume në lëkurë në një grupë paraqiten përshka këto ekspozimit në diellë. Zakonisht ata individ të cilet e kanë ma pak pigment në organizëm, janë ma të bardhë, te ata ekspozimin në diellë për cilet me paraqitjen e këtyre ndryshimeve njollave, me ngjyrë të kafe, në të zezë, të cilat paraqiten në trup. Kështu që mere të më thonë si një element me rëndësi paraqitja. Po ashtu edhe te pleqt, do me thonë, përshka këtë ekspozimit vazhdushëm, janë njollat e pleqëris të cilat janë me ngjyrë të kafe, të cilat njëjtë në të lidhen me plakin edhe me ekspozimin e lëkurës në diellë. Eshtë mu pëmë interesën, dërsa me që jemi tek këto rrezet, aso a dëmtojnë lëkurën këto rrezet që tashmë i kemi kove të fundit shumë të praneshme, për shambull solariumet, sojnë të dëmshme, ose analizat kër i borën kër me një farforme rrezatohet, trupi që në të njëtë në kërë rrezatohet edhe lëkura. Po, ekspozimi në rrezet të solariumit është i dëmshëm. Do me thonë tash, ekspozimi duhet bëhet me kujdes në përcjellje të personave të cilët kanë edukim për kaceve, e din sa duhet me u lëshu ato rreze, sa ko mundemi me u ekspozu, por në princip, do me thonë, nuk është procesi shëndecëm. Marja ngjyrës me rrezitje në diell në mëngjes,
edhe është e shëndetshme, përderisa marrja e ngjyrës me rrezikje nëpër solarium nuk rekomandohet për organizmin. Rrezikja për, domethënë, ekspozimin në rreze, të cilat aplikohen për trajtim të sëmundjeve të tjera që nuk janë rreze ultraviolete, nuk ndërlidhet drejt për drejt me shtimin e prodhimit të pigmentit, mirëpo normalisht, domethënë, i damton qelizat vazhdimisht prej asaj çfarë sasie të rezatimit i ekspozohemi. Tham që i kemi të praneshme këto ndryshime, edhe sidomos ndoshta edhe tash gjatë kohës së sezonës verës mundën me ndodhe dhe ma tepër. Mirë, po kur dohet një person që veç se i vrin këto ndryshime me u drejtu të mjeku për kac? Po, unë e thash që na prej fëmiris kemi ndryshime të tila. Të gjithë ne kemi ndryshime, na i qumë ato në termjekësorë si nevuse, ndoshta ma shpesh. Nëse e vrejmë që një ndryshim ka fillu me ndryshua, nëse duket që përritet ma shumë, nëse ngjyra është ma e zezë, nëse ka njës me gjak derdhë, atëherë, ose nëse kemi lëndu, ose nëse vazhdimisht e ngacmojmë se ndodhe diku në një regjion, për shembull, në kokë ku i krejim flokë vazhdimisht atë, për thonë kishme qenë një rrezik potencial i lëndimit të nevusit, atë në këtë rast është e domosdoshme me u konsultu me mjekun familjar, mjekun e lëkurës, dermatologun, të cilët i vlerësojnë edhe orientojmë atë tutje. Orientojmë atë tutje. Cilat mundin me qenë ato ndështa pasujat matë këqia që mundin me i pas nëse veç se nuk i trajtojmë kohën e duhur, ose veç se i lojmë anash edhe lëndimi ka qenë ndështa dirin atë maso. Mundin me i pas pasujat matë këqishme. Disa nevuse të cilat i ekspozohen nga smimit të vazhdushëm mund të kalojnë në procese maligne. Mund të kalojnë atë që na e quajmë kancer. Edhe kjo kishme qenë, do me thonë, si diçka që kishme qenë ma e damshme, ma rezikshme për organizmin tonë, andaj rekomendohet mas me ingut. Ma herët, përmendoj, nasi fëmijë e mirit, me atë që këto nuk duhet as me i heqë në buze, do me thonë, duhet benga ta në popull që i qunë. Nuk duhet me i heqë, duhet me i lanë, mas me i prekë, por në realitet, e vërteta është që nëse ngacmohen, nëse ndryshojnë, atëherë duhet gjithqysh për konsultu edhe rekomendohet me heq kirurgikisht, do me thonë, nuk është në diçka që... Mirë, po pëndolna dhe të kjo pjesa blerita që përmendi solariumin e edhe të rezet e djelit, rezet që ndoshta i marim sidomos gjatë ditës, këto pikat ose bengat, a duhet me imbullu? Se kemi ndëgju shumë fjallë që ndështëta me rrezet e djelit këto kanë me urit edhe mundën ashtu që shtate dhe ju me u këthy në kancerogene. Po, definitivisht do me thonë ekspozimi i tepërt i bengave në djel nuk rekomandohet në asë një mënyrë. Nuk rekomandohet ekspozimi i lëkurës në tërsi, po ka do me thonë sugjerime që ato nevuset të cilat jam pak ma të mdha, nëse jemi pak ma gjatë në djelë, ndoshta edhe me u rekomandu me u mbulu që mos me lanë rrezet e djelët me ndëpërtu drejt për drejt. Po kjo nuk do me thonë që je imbrojtun, edhe nuk do me thonë që në pjesën tjetër të lëkurës, ku nuk i nevus, mos me u paracit një lezion tjetër i cili kishme qeni damë shumë për shëndet, përshka këte ekspozimit në djelë. Do me thonë, nuk do me thonë që mbrojtja, mbulimi aty në nevuseve, neve kame na rrujt prej naj reziku potencialit. Atjetër, nëse me një egzaminim klinik nuk mundet me uvrin, dërsa dhe natyra e lezionit, cilat jenë ata hapat e radhës që ju e ndërmerni drejt një pacientit? Do me thonë, pas egzaminimit prej mjekut familjar, dermatologut, ata në qoftë se vre që ka diçka që nuk po mund të përcaktohet ndryshimi, edhe që ose diçka të dyshim të ndryshim, atëherë rekomandohet heqja kirurgjike. Me atë hiqen masat edhe për cilën për egzaminim me përcaktu diagnozën se qëfar ka qenë. Ajo që e thash është që jo krejt bengat jenë tamam që ato bengat nevuse, të më thonë mundën me qenë edhe ndryshimet të tjera ndekur të cilat prezentohen klinikisht edhe na i shohim që ashtu, edhe veç egzaminimi mundet me na tregu sakt me qka kemi të bëjmë. Pasi që ndoshta edhe prej patologës bëhet diagnostifikim, ose më sakt, në fillim ndoshta më në tregu për krejt neve cilë është roli i patologës të diagnostifikimi, ma ndej edhe të kjo pjesa tjetër e trajtimit.
Na si patolog, apelojmë vazhdimisht që të gjitha ndryshimet në lëkurë të cilat hiqen, gjithsesi duhet me u dërgu për ekzaminim histopatologjik, të më thëmë për ekzaminim të me pa si duket struktura e qelizës edhe e indit, pun të cilën e kryen patologu. Deri vonë ka qenë praktik që ndryshimet të cilat janë heqin lëkur, mos me u dërgu të patologu për ekzaminim, me ata që nuk është diçka rrezikshme, s'ka nevojë me ekzaminu, po kemi raste, kemi pas raste ku ka rezultu mandej fatale për shkak se ka dalë që ka qenë diçka tjetër, e është mendu për diçka tjetër. Kështu që puna e patologut është me përcaktu diagnozën sakt çka është ai ndryshim. A është nevoz, a është ndonjë keratoz, a është ndoshta ndaj keqformimi i emëve të djakut, apo çka që po duket. Përcaktohet, me rëndësi përcaktohet. Domthonë patologu përcakton sakt çka është diagnoza edhe si matutje për pacientin. Në raste kur duhet, tregon edhe ai kanë heqë krit masën, domethënë në disa raste vetë dermatologu e din që është proces i dyshimt, po patologu i tregon ai ke heqë krejt, domethënë ai ke krejt kufin të pastër, edhe ai e vazhdon matutje, domethënë me vazhdon matutje si me menaxhu rastin. Tashmë është bu diagnostifikimi dhe po mendojmë që njëra prej këtyre ka dalë. Qysh vazhdon trajtimi mandej i këtyre ndryshimeve? Varësisht prej rezultatit. Domethënë nëse janë procese benigne që nuk shpërndahen, që nuk janë të rrezikshme për shëndet, atëherë ato edhe përfundon. Përveç trajtimit të matutjeshëm të regionit, domethënë me pastru, me derisa të shërohet plotësisht, mbushet me indidhor. Në qoftë se ka ndryshime të cilat janë malinje dhe ka rrezik potencial për shpërndarje të procesit, atëherë me këto merret onkologu i cili vendos terapinë edhe për pacientin, domethënë edhe menaxhan. Tash besoj është e rëndësishme edhe për këtë shikuesit edhe për neve këtu me ditë pak a shumë që shme mbrojt prej faktoreve të jashtme. Ndoshta ato mbrojtje që mundemi me i respektu kështu taman krejt na pa përndonë ndoshta medikamente ose gjonat i tila? Po, do me thonë, na gjithë qysh duhemi me dalë në djelë. Na kemi nevoj, vitaminën D e prodhojmë në organizmin tonë për mes ekspozimit tonë në djelë, që është shumë e rëndësishme për organizmin tonë. Mirë po duhet me zgjedhë orare, do me thonë, gjithmonë duhet me ikë temperaturave të nalta këti pikut prej orës 11 dhe në ora 3-4, edhe pse në këtë periudë dhe në ora 8 këpë dalim jashtë për shumë nxehtë, po qajo pjesa e drekës e ditës shumë nxehtë dhe nuk rekomandohet dalja në diell, nuk rekomandohet qëndrimi gjatë në diell pa faktor mbrojtës për lëkurën. Na krejt kemi qef me marë në gjyrë, do më thonë gjatë verës, me ju ekspozu, mirë po në gjyra përveç që ekspozimi të e për të plak lëkurën, e rritë dhe rizikun për me lau paracit në një ndryshim tjetër i cili kish me qeni rizikshëm për shëndetin tonë. E jo i dëshirushëm. Gjithsesi, kështu që do më thonë evitimi daljes në temperaturat larta, evitimi i qëndrimit për kohë të gjatë, po ashtu, do më thonë. Ma dje edhe atëherë, kur kemi në gjyrë edhe mendojmë që tash jemi rezit edhe nuk kemi, s'kom pëse me i ik djelit se tash nuk ndjekë më djeli, në realitet djeli është të e djekë lëkurën. Edhe kemi vreqën. Do më dhona, është të djekë, po vesh që ti mundesh me pas simptomat klinike, nuk e ki skuqe, nuk e ki që adragimin e përgjithëm që i kemë fillim, po djeli është të e plak lëkurën edhe njëtë është duke ndiku në këtët ato në prodhimin e melanociteve në lëkurën tonë. Doktoresh, veç edhe një pyetje për fund, me qka dumi me ushqy lëkurën? Për me mbajtë të re, na gjithmonë në synojmë për me qëndru lëkura paru dhe si do mas gjatë kohës dverës, me qka me ushqy lëkurën? Ndështa, a ka rëndësi edhe ushqimi qka e hajmë në lëkurën tonë, a gjithmonë janë këto, ndështa kremrat e diqka tjetër që më na majtë pak ma në formë? Do me thonë, për me pas një lëkurë të shëndetshme, më e rëndësishme është hidratimi, pirja mjaftueshme e ujit, posaçërisht në këto periudha të nalta. Mandej është ushqyerja. Do me thonë, ajo që na e marim gjithë ditë, reflektohet edhe në atë se qysh duket lëkura jonë. E mandej vinë këto faktorë të ndryshëm mbrojtës, kremrat, po që ndikimi i tyre në realitet, për kundër asaj që është treg i madhë dhe është biznes i madhë, dhe më thënë është shumë maj vogël në realitet në atë sasht të kura jo në shëndosh, në raport me pirjen e ujit edhe marjen e ushqimeve të shëndetshme,
pa karbohidrate, pa sheqenat të tepërta me vitamina, proteina të mjaftueshme për organizmin. Kështu që shëndeti vjen prej mbrenda jashtë. Me këtë kujdes, e besoj që edhe shikues të informuar ashtu njëjtë si na këtu në studio. Ma shumë rreth kësaj teme, kështu që na po falenderojmë shumë doktorisht që bëhet pjesë e emisionit herët. Edhe i dhatë krejt këto informacione si për ne ashtu edhe për shikuesit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit për ftesën. Kënaqësia është gjithmonë me të pasë në studio, shpresoj me të pasë edhe hera të tjera për tema të ndryshme.